Ndërcilësit e shumëta të çokoladës së zezë, studiuesit e St. Michael's Hospital në Toronto të Kanadas kanë zbuluar edhe një veti të re. Ulë rrezikun e mundësive të zhvillimit të iktusit. Studiuesit të cilët i kanë prezantuar këto të dhëna në Kongresin American Academy of Neurology kanë nxjerrë edhe përqindjen e efektit anti-iktus. 22% më pak rrezik për ata që konsumojnë çokoladë të zezë, rreth 50 gram një herë në javë. Ky efekt pozitiv lidhet me shumë gjasa me flavonoidet, antioksidant të fuqishëm që gjenden tek kakaoja. Megjithatë, studiuesit sugjerojnë se duhet treguar kujdes që të mos e teproni, pasi çokolada përmban edhe një dozë lartë yndyrnash.